Përfiloj me emrin e Allahut të madhruar me në komentin e surës El-Gjathije. I që i bie të gjynjëzuarit në rëndë dëgojt, i sheh ditën e kiametit, kulle ummetin, çdo popull, krejt njerëzit të gjynjëzuar në dëgojt, nga të merri i madh. Kjo sure ka zbritur në Mekë, madje fokusohen më shumë në çështjet e besimit, se në besimin në një Zot të Barëka wa Taala, e që është tauhidul uluhija. Përshkruan edhe disa situata për gjendje të njerëzimit në ditën e kiametit, derisa të ndahen njerëzit, një grup shkon në xhenet dhe një grup tjetër shkon në xhenem. I zbritur prej Allahut, ky libër është zbritur, Tenzilul Kitab, ky libër është zbritur min Allah, prej të madhët Allah. Në kazi për drejtohet, e din që ajtë duhet njerëzve, e din se për çka ka nevoj njerëzit, andaj u a ka zbrit këtë liber, u a ka përzjodhër për ta, i cili vërtet është i veçantë. Po, ka pas libra tjerë të shenjtë para Koranit, ama ju të nivellit Koranit, sepse është zbritur prej të urtit, të gjithdishmit, i cili din se çfarë ju duhet njerëzve, për çka ka nevoj njerëzit. Pra tem Koran gjenë krejt çka i duhet njerëzimit. Për dynja dhe për ahiret. Koran nuk është libër vetëm i ahiretit dhe ne të gjithë e dimë këtë. Po, fundament, bazë, prej bazëve të këtij librit është çështja e ahiretit, sepse është i përjetshëm, sepse këtu jeni në javën e muaj 10 vjetë, 100 vjetë, 50 e shkove. Është e vërtetë. Fundja këtë dynja s'ka kimet, s'ka vlerë, pa botën tjetër. Ama ky libër ka ardhur edhe për këtë dynja dhe këtë e dinë të gjithë. Ata që din pak diçka që marrë vesh në Koran, e din tanë muslimant, dhe mund të adin edhe ata që jenë jo muslimant, nëse lezojnë, në shfletojnë. Se këj Koran përmbledhen, gërthen, hajrin e dënjas dhe të ahiretit, të mirat e dënjas dhe të ahiretit, dhe se nuk ka, në mënirë absolute nuk ka, lumëtëri të vërtet, pa pasimin e këti Korani. Me të vërtet, në kryimin e qijeve, po dhe të tokës, le ajat ka fakte, argumente, dëshmi, sa të dush, lill mu'minin për besimtarët, për ata që besoj. Po dhe në krimin e juve, o ju njerës, pra Allah u sjell fakte, argumente, që të regojnë një shmërin e tina, fuqin e tina, kudretin e tina, urcin e tina, dijen e tina, pushtetin absolut të ti, kompetencat e ti, e atëherë, kanë pa adhorante, ka fabrikën botë që kryon beba, fëshnje, e fësaj dëpt është insan, pa që ka bën insan, asë gjësë bën insan, a masë gjëmët bën insan, pa insanë se në kryon në kokër gruri, bre, së kë njëri, nuk ka mënësi të kryojt vetë vetë ju, ja. Pasha Allahin s'ka mënësi. Ja, s'ka mënësi, ja, po. S'ka tru që e kapë në dynja, me rajt vetë vetën, mundet insani. Apo me rajt i tjerë, më mundu për në vetë vetën, në vetë dijen e vetë, prapë se prapë e din që po rajnë. Po edhe ndryshimin e natës dhe të ditës. Argumenti madhe natë dhe dita. Ashtë i ma zhenet 24 orë, mu e zinë e zanë e thratë pa malë. 24 orë, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. 24 orë nuk ndërpritet e zanë. 24 orë, dikush është imam, të i pri gjematit. E musliman, legjikojnë, dhe duhet legjikojnë. Për ata, legjikuarit, të medituarit, është i badet i madhë. Sepse fjallë të Allahu të vërteta, ajetet janë të vërteta, gjithë sen që është për Zotë është të vërtet, dhe është hak, rëfimin, tërgimin, Allahot janë hak. Nëse si besënët si nështrojë fjallëve të Zotit, nëse ti dëshën në vërtëtsin e asaj që a thëtë Zotit, dhe ata që e ka zbritë Zotit këtu, në që ka të në besu? Në që ka? Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. إن الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء، ليلها كنهارها لا يزيد عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فلندرم الله نمضروار تبارك وتعالى تشي بركات لارت مدرستي سلوات السلام ادرغوي محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم فاميل ستي شغلتي تتجف أطير مسلمان هذا مسلمان به تسلت كان ديكور ده كان بسوار روغن أتي بور تمال دير صدق سيديت هذا تسلت بين باسنش دير نكيامه. Pastaj të ndëruar, po filloj me emrin e Allahut të madhruar, me në kombentin e surës El-Gjathiyah. Surëja El-Gjathiyah, e që i bie të gjynjëzuarit, në rënë dygojt, surët El-Gjathiyah. Është emërtuar e tillë për shkak të ardhjes së fjalës El-Gjathiyah, vetëm në këtë surën në të Kur'an. Thëtë Allahu, vëtëra kullë ummetin gjathia, kullë ummetin të dua ila kitabiha, el jume të gjizone ma kontum të amilu. Ajetë 28 të kësaj surë e të bëkua. Vëtëra kullë ummetin gjathia, ishe ditën e kiametit, kullë ummetin, çdo popull, krejt njerëzit, të gjynjëzuar në dy gojtë, nga të merri i madh, friga e madhe, vështërsi të mëdha, të asaj dite të madhe. Njerëzit, edhe në këtë dunja, kur kanë frigë shumë, shumë kënë nuk e majnë kontë. La ilaha illallah. E Allahu për përshkruan atë ditë së është ditë rëndë, dhe se njerëzit i sheftë të gjinizuar si majnë kontë.
Flasëm të komenti këta jetë me emrin Allahut, kur shkojmë me taj. Por këtu, qëllimi është, se për këtë shkak, është quajtur Suratul Gjathia, sureja e të gjunjëzuarit. Për pas, kështë emri njohur, Suratul Gjathia, por se që thët Ibn Ashur, kjo sure është quajtur gjithashtu Suratul Sharia, surja e shariatit. Për shkak se fjala sharia nuk ka ardhur askund në Koran, pas në këtë sure të bekuar. Gjithashtu thët Ibn Ashur, se kje sure gjithashtu është quajtur edhe sure të deher. Nga se, për te në te, nga se ka ardhur fjala e deher, apo shprejhja e deher, në këtë sure, dhe nuk ka ardhur një asë një prej sureve tjera të cilat fillojnë me hami. E që janë 7 sure radhës, e që janë hawami, që kemi cekur me heret. Kjo duke alluduar tek ajeti Kur'anor, wa qalu ma hije illa hajatun e dënja, ne mutu, wa na hja, wa ma juhlikuna illa dëher. Ajeti 24 i kësaj sureje të bekuar. Wa qalu, dhe thanë, ma hije illa hajatun e dënja, s'ka tjetër, pas kësaj bote. Ne mutu, o në ahja, kemi lindë, vdesin, këtë këtë. O ma i hulikuna illa dëher, dhe natyra në shduk, natyra në shkatë rranë. Pra, s'ka për te i kësaj bote kur gjatë. Dëher, natyra. Flasë për komentin, këtë jetë gjithashtu, kur që kujmë atje me emrin Allahu të ka jetë në fjallë 24. Rëndësishmë është, kësur është njohur me surët në gjathje. Dhe kështu është shënuar edhe në mëshaf. Kësure ka zbritur në Mekë, madje, Ibn Atije, Allahu pas më shëruar, thëtë se kjo është me konsensus, se e tëra është me kase. Kur të biju, thot po, është kështu, ma dje transmiton nga disa selef, se është e tillë me kase, mirë po thot, Ibn Abasi ka thonë se përjashtim bën ajeti i 14 i kësaj sure e të bekuar i cili ka zbetur në Medin, e që është ajeti kulli ledhina menu janë këfiru li ledhina la i rëgjune e jam Allah. Thuaj, atyre që kanë besuar, le të falin, ata që nuk besojnë. Dhe të falin ata që nuk besojnë, mështë të hakmire. Shkaku i zbritës e këta jeti kanë thamë, është se në Mekë endë pa është përngullur në Medinë një idhujtar pagan. E kishte ofenduar rëndë Omerin radiallahu anhu. E më pas, Omeri dënë me ju hakmire këti. E zbrita jeti Kur'anor, ku Allahu për ju drejtohet, thuju besimtarve, ti falin ata, mas ti hakmiren atyune, që nuk e shpresojnë ditën e gjykimit. Së dhe që tjetë, surja në tërsi është me kase, ma djetë që thamë, disa problemave, thonjë se kjo është në konsensus të të gjithë djetarve islam. Për shtaqëmëria kësaj sureje me surën paraprake, është se Allah i madhruar me surën paraprake, surën Dukhan, e përfëndojnë surën apo përmbyllit duke cikur se Allahu ka zbritur Koranin në gjuhën që ti po u aflet me kazve popullet tënë të Muhammed. Në mënyrë që ata ta kuptojnë, që është parë për izbret. Ndërsa këtu në fillim të kësaj suri, Allah e lavdëran librin e vetë, të barek e vetë të ajë. E lavdëran librin e vetë. Po ashtu, për shtaqëmëria kësaj suri, me surën e kaluar, është edhe për nga tematika, apo temat të cilat ishtë jelën kjo sure. E që është natyre për gjithshme, apo metodologjie për gjithshme e surave më kase, të cilat fokusohën më shumë në qështjet e besimit. Se në besimin në një Zot të barëke o të ala,
që është tauhidul uluhija, pastaj në besimin e ringjallës ditës së kiametit, pastaj në besimin në Koranin, libri i Zotit, dhe në Muhammedin, pejgamberin e madhit Allah të bareke ve teala. Për pas kësaj, kjo sure ka dhe tema tjera, të cilat i shohim në vazhdim, me emrin Allahut, si sjell argumente për fuqinë të madhe të Zotit, dhe se Allahu është krijuesi i kësaj gjithësie, i qijeve, i tokës, i hajvanatit, çdo gjë që ka në këtë gjithësi, madhe Allah ka kriju, të bareke, wa ta'ala. Pastaj Allahu gjithashtu i kërsnan rënd i dhujtarët me kasë, për kundrështimin e tyre mesajin qëllor, se nuk janë imun da i dënimit madhe të Allah, me i dënuar ata ashtu si që ka dënuar popujtë me hershëm të cilët i kanë kundrështuar mesajët qëllore respektivisht të dërguarit e tyre. Përshkruan edhe disa situata për gjendje të njerëzimit në ditën e kiametit, derisa të ndahën e njerëzit, një grup shkon në gjenet dhe një grup tjetër shkon në gjenet. Dhe tema tjera të cilat do të shofëm në vazhdim emrin Allahut Azza wa Jall. Rënditja e kësaj sureje, kjo sure është e 64-ta e zbritur me radhë. 64-ta e zbritur me radhë se sure. Ka zbritur pas surës Ad-Dukhan dhe para surës Al-Ahqaf. Kjo sure është e 45-ta apo 25-ta e rënditur në mushaf që kemi ne. Vje pas surës Ad-Dukhan. Ka 37 ajete, e thuhet 36 ajete. Ka 488 fjalë, e thuhet 480 fjalë, dhe thuhet ndryshe. Ka 2191 shkronjë, e thuhet 2161 shkronjë, e thuhet edhe ndryshe. Këto janë njohuritë të përgjithshme të kësaj sure të bekuar, e tani me emrin Allahut Azza wa Jall, duke ju mbështetur lartmadhrisë së tij, dhe duke kërkuar prej tij na lehtësim dhe sukses e bereqet, dhe duke mbështetur atë them a'udhu billahi minash shaitanir rajim, hamim. Hamim, kjo sure, sigurisht suret e tjera që i veç i cekon me lart, që janë si quen suret e Hawamim, që janë shtatë, aran, njëra, radhës, njëra pas tjetërës, fillon me Hamim, fillon me iniciale e që për to kemi folur më herët. Andaj nuk kemi qka të ndalim e ta përsërisim, kalojmë të kajetit dhe jusë. Thëtë Allahu në jetën e dytë të kësaj sure të bekuar, të nëzilu l'kitabi min Allahi l'Azizi l'Hakim, izbritur prej Allahut. Kë liber është izbritur, të nëzilu l'kitab, kë liber është izbritur min Allah prej të madhët Allah. Në kazi për drejtohet, kë liber është izbritur prej Allahut, o ju njerës. Krejt qëfar ka në të është prej Allahut. El Aziz prej Allahut, fuqi plot, të plot fuqish. I cili bën që ka të dënë, dhe është kështë në del para. Fuqia e ti është absolute. Mundësia e ti për me bërë që ka të dënë, është e pakufishme. Pjesë e kësajnë është edhe nëse dënë mjë hakmar juve, mjë hakmir juve pabesimtarve, idhujtarve, paganve, mekazve, kundrështarve, dëshmënve, të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, të cilët e luftonin Kur'anin dhe kundrështonin pejgamberin, ka fuqi. Ka fuqi. Ata që luftonin pejgamberin dhe kundrështonin Kur'anin, ka fuqi, Allah një hakmar. Por nuk një hakmirët. El Hakim, e cilë është i përshkruar me cilësi të përkryera, këto e ka cek fuqin e ti dhe urtësin e ti. Urtësia ti është e përkryer. Urtësia ti është e përkryer.
Ai mërëtësin e ti ka krijuar gjithë shka. Ai mërëtësin e ti ka zgjedhur librin e vetë. Mëndje librin më të veçantë. Dhe ja ka zbritur njëriut më të veçantë. Po edhe ka përzgjedhur ymetin më të veçantë. Ashtu sikurse që ka përzgjedhur edhe muajin më të veçantë, edhe vendin më të veçantë ku ka filluar zbritja e Kuranit, madje edhe natën më të veçantë. Allah është i urtë, el hakim. E din që ai duhet njerëzve. E din se për çka ka nevojë njerëzit. Andaj ua ka zbritur këtë liber ua ka përzgjedhur për ta. I cili vërtet është i veçantë. Po, ka pas libra tjerë të shenjtë para Kuranit, ama jo të nivellit Kuranit. Jo të këti rangu. Ky liber mbetet i veçantë, deri në kiamet. Edhe sot mas pasë me shekuj që ka zbrit ky liber është i veçantë, dhe do të vazhdoj të jetë i veçantë deri në kiamet. Sepse është zbritur prej të urtit, të gjithdijshmit, i cili din se çfarë i duhet njerëzve, për çka ka nevojë njerëzit. Pra atë në Kur'an gjen krejt çka i duhet njerëzimit. Për dynja dhe për ahiret. Kur'ani nuk është libër vetëm i ahiretit. Dhe ne të gjithë e dinë këtë. Po, fundament, bazë, prej bazëve të këtij librit, është çështja e heretit, sepse është i përjetshëm, sepse këtu je në javë, në muaj, në vjet, në 100 vjet, 50 shkove. Është e vërtet. Fundja e këtij dynjas s'ka kimet, s'ka vlerë, pa botën tjetër. Ama ky libër ka ardhur edhe për këtë dynja. Dhe këtë e din të gjithë, ata që din pak diçka që marrë vesh në Kur'an, e din tanë muslimant, dhe mund të adin edhe ata që jenë jo muslimant, nëse lezojnë, në shfletojnë. Se këj Koran përmbledhen, gërthen, hajrin e dënjas dhe të heretit, të mirat e dënjas dhe të heretit, dhe se nuk ka, në mënirë absolute nuk ka, lumëturi të vërtet, pa pasimin e këti Korani. Nuk ka mund të ketë lëmëtëri si përfatësore, që i duke të tjerve, para e si shkuma. Lëmëtëria e vërtet është në zemër, nuk është e që shifet e që duke, është këtu në zemër. Lëmëtëria në zemër, kë njëriju është i qetë, është stabil, është i knaqën, shumë i knaqën, me Allahun që ka lartë në qijën, i knaqën me ata që ka dhënë Zotin tokë, i knaqë më të mirë atë Zotit. Dhe hala para, flen. Dhe kur të delgjume ma dhërën Allahun, dhe tanë ditin e tanë me Allahun, dhe për Allahun e ma dhëruar të barëke vë talë. Dhe ne i dimi këta musliman, sepse përjetoj, e shijoj, e ndjej. Pra, Allahu për drejtojt në kazëve. O, ju me kas, ky libër është zbritur prej Allahut fuqiplot të urtë. Këtë thirrje, kur e ndëgjojnë muslimant, bohen kurreshtar, qëka më dhe më në thonë, Zotit tash mas kësaj thirrje je, apo mas këti përshkrimi të këti libri që e ngritë Zotit përshkrej, e lavdrej, e madhrej librin e tina. Andaj mësliman të qesin duhrën vesh të presin, qëka për të përna thoni madhe i zërë? Së kurse simbolika e këty në shkronjave hamim, që kur kemi folë për kuptimin e ty në kemi thonë njëri për kuptimeve, domethënieve, komenteve, të këtyne inicialeve është me atërhek vëmendjen për qëndrimin ati që dënë një drejtu diçka. Sikur se në gjuhën tonë kërë të dykujnë, hej, a i këthejt pëjteje,
pasaj thu, mos i bërë këndej, këtho, ma ja këndej. Në hele të reke vrejtjen e bërë ata, me të ndëgju. E pasaj mja thonë ata, që dënë mja thonë. Pra Allahu për ledhërën librën e vetë, dhe për të regën se këto qka ka, qka vinë, dhe qka jenë, dhe qka janë cekur në Koran, jenë për Zotit. E për Zotit vinë senet më dha, shumë të më dha, vinë senet rëndësishme. Andaj në dëgjajnë e njerës, dhe vazhdim e të regën se qka për dëmë la thani ma dhe zëtë. Pas kësaj thirëje, pas kësaj hyrëje. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين ما تفرتيت نكريمين تشييفا بوضت توكس لآيات كا فاكتة أرغمينتة دشمي ستدوش للمؤمنين بربسمتها Për ata që besoj. A jetët për zbresin me kazve, këtu për i cikë besimtar? Po, për besimtar besoj. Besimtar përfitojme këtu në argumenteve. Besimtar koreshojnë qilë dhe lartë, thënë subhanëke, ma khalëqtëha dhe batila, ilartësuar i o zëtëti. Nuk e ke kriju, nuk e ke krijuar këto qijë, e këtu yje, e qka ka nërë qijë. Batila, këtë e këtë, pa qëllim, final, të malë, pa një rëndësi jashtë zakonisht malëve. Ska shkelish këtë zotë. Dërsa ka urë jo besimtari, herë e këtë krytë njallë, herë të majtë, kur gjo, sjelen. Andaj Allahu për thëtë se ka argumente, fakte, të mjaftushme, sa të dushë. لقوم للمؤمنين براتات السنة بسوين بربسم تهارت وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون بوضن كريمين يوم او يونيرس برا الله وسيل فاق تارغومينته që të regoj një shmërin e tina, fuqin e tina, kodretin e tina, urcin e tina, dijen e tina, pushtetin absolut e ti, kompetencat e ti, e atëherë, kanë pa adhoran ti, o ti me kasë, kanë pa adhoran, gurën e drurën, të cilën në gdhen dhe vetë, dhe vendosë ku deshte e vetë, e ta në përshkani për berulesh, e për madhëran, A ka kënë në gjikë këtë dënja nuk ka? O fi khalqikum, dhe në krimin e juve o ju njerëz. Krimin e njerëzve ka argumente, nalë në mëndanë. Zanafilën e këti njeri ju, ka ki zanafilën ti? A kemi qenë gjithmon, apo s'kemi qenë e kemi ardhur? Të fillu për babaj të dhe të njërzimit Ademit a.s. Halka e parë e zinxhirit të gjatë të njerëzve. I cilë krijuar prej dhejot, madje fazë pas faze. E pastaj këqyre të zanafilën tonë, pastaj më pas, se si krijohesh. Dhe në çfarë faza kalën embrioni dere sa dhe në këtë dënja. La ilahe illallah. Shikaj e këqëre. Ka fabrikën botë që kryon beba. Thu është një. Fësaj dëpt është insani. Pa që ka bënë insani? Asë gjësë bënë insani. A ma asë gjë nuk bënë insani. Pa insani së në kryon një kokër grori vre. Pra në krimin e juve a ju njerës. Formën e krimit, mënyrën e krimit, rritjes, zhvillimit, lërën më mbranta, të cilën shqise, gjëmtyre, pjesë trupit e tjere, qudira, mi qudira, mi qudira, mi qudira.
ka argumente, së kënë njëri, në ka mënësi të kryot vetë veti, jo, ja, pasha Allahin s'ka mënësi, ja s'ka mënësi e po, s'ka tru që e kapën dë njët, me rejt vetë vetën, mundet insani, apo me rejt i tjerë, më mundu për në vetë vetën, në vetë dhjën e vetë, prapë se prapë e dinë që për rejnë, dhe s'ka mundësi njëri ju, të kryot i tjilë, vetë veti ju, e ka kryu dikush të. Wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin. Po edhe në krijimin dhe shpërndarjen e hajvanatit. Dabba është çdo krijesë e Zotit e cila jeste për tokë. Bum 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 bum. Dosh të ketë 2 kom, dosh të ketë 10 kom, dosh të ketë 15 kom, dosh 3, dosh 4. Çdo sen që jeste për tokë. Qëtë gjohë në arabe, dë, dë. Në për tokë me jetës. Do është kënë zhakë, do është qështë dë. Oshë dë, dë. Po edhe në krimin dhe shpërndarjen e botës shtazore. Kafshme. Shtazve tigra. Insekteve. La ilaha illallah, po dhe kryesat edhe peshqit në deti. Në kuptim të përgjeshëm, jo si dabë. Pasaj të shpërndara. Këtë shpërndara është shumë interesant. Të shpërndara në përbut. Sikur se pëndë. Sikur se mineralet. Sikur se të mira që jenë në tokë. I ka shpërndaj ma pësë. Ka shpërnda. Ne këtu në Kosovë krenohemi se kemi këte, këtë metale, kemi të njëllë, kemi këte, kemi këte. Dhe kena mësë që shumë të në Evropë të njëllë. Po dikush atë i krenohet se ka këte dhe këte dhe këte. Dikush se ka nafte, dikush se ka atë dhe këte dhe këte. Po edhe pëndë. Dikun bëhen disa pëmë, dikun disa tjera. I ka nda hajratët i madhët dhe. Për edhe shtasë, subhanallah, baktit e ndji nevojen me jetu me njerës. Pa njerës bëhen tigra, lëpt, delet, kuajt, devet, pa insan, qartën bëhen tigra. Jo rëndohet i jeta. Si të ka një njëri nga, ndryshë atë cilë. Janë të kryuara me kanë me njerës, pullet e kreqëtë që i quajmë në shtazë, shtepijake. Të tjere ka kryu Allahu, i ikin pëj njerësve. I ikin pëj njerësve. Dhe që më zate, bëm bëm, dikun tani, ose ik aja rush, ose ik ti, ose ik më dëtë. I ku për njëni tjetërit, ka kriju për malë, për gjungull. Subhanallah, i ka ndana për tokë. Atje, ka kriju kryesat të cilat veç në ujë jetoj. Po të tjera dhe në ujë dhe në tokë. I ka shpërnda, a nalit insani me menu për këto. Për ata thët Allahën në vazhdim s'jel endë argumentet. وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون كريتون أرغومينتا يندشمي براتانيرز يوقنون كان تبيندور برابيان بسم طار تبيندور كان تبيندور سالله اشكريو سكساي جفسية سكتو كريسا تتشو دتشمه këto shpeze, këto shtaze, këto, këtë botë madhe, me gjithë këto kryesa, ku numër e tyre vetë që madhe zëtë dim. Po kush është ai që mundet me numëru të gjitha kryesat e tokës, e lere më të detit, po kush është ai cili mundet pas taj me studiu rranë se cilin
për mënyrën e jetesës të tyre, për instiktet e tyre, la ilaha illallah, se cila botë në veti, ka argumente. Li kaumin ju kinun, për ata të cilë janë të bindur, si ko ne besimtarë. Dhe një qëka të shumë thëna, subhanallah, që ka kriju Allah? Që ka kriju i madhe zëtë? Dhe në shtohet imani. Gjithë sent, qofte bukur, qofte shëmtuar, qofte që na josh, qofte që na irritan, qofte që na largan, thejmë, subhanel khalik, qka ka kriju i madhe Allah? Të bareke vë të ala. Pra ka argumente dhe për të tjere, pas e lodhin koke. E Allah hap i thët me kazve, a nuk nali ju me i pakto? Së kërsa tjena jetë e tjera, ta në që a përmen deven e në kas me amen, a nuk pëshehme ju deven arab që prej që keni lindë, keni qelë sytë, ju se në parë që a keni pa deven. Edhe deri, dhe vdesnive deven e ju. A nuk e shehme që dirat e kësaj deve janë. Nuk e shehme janë. La ilaha illallah. Allah i madhruar, sjellë më të argumente, tash që më rana poshtë në tokë, më herët sjellë dhe lartë në qilë, u akhti lafi lele o në ha, po edhe ndryshimin e natës dhe të ditës. Argumenti madhë e natë dhe dita. Argumenti madhë. Kë natë cilë ambullon gjdo gjatë. E pas taj bje dita cilë azbullon gjdo gjatë. E qëtë në sheshën pa gjithë gjatë. Zgatët, zatët kjo natë, shkurtohet dita, zatët dita, shkurtohet natë. Hermët në zehta, hermët të tafta, varës është pestineve të vitit. Subhanallah, njëra vije pas tjetërës. Ska mënë si dyat të njëjtën ko bashkë me qenë. Ja është natë, ja është ditë. Legj i caktua për të madhe të Allah, deri në kiamet. E pastaj, aq mirë i ka kurdis, i ka jaratis, i ka kriju, i madhe të zëtë, sa që ato silën, dalën nga dalën, njëra pas tjetërës. Dhe kur dikund e falet jatsia, dikund falet sabahu. Kur dikund njerëzit binë me fjetë, dikund zëhet. Kur dikun hajnë iftar, dikun hajnë sefer. Kur dikun thirë rëzani drekes, dikun thirë rëzani qenis, dikun rëzani akshamit, dikun rëzani jatsis. Dhe 24 orë, dita vazhdo në tjetë, ama vende, pjesë botës të globit, dhe 24 orë, pashtu vazhdo në ata tjetë, pjesë e kësaj toke. Ashtu që, pa tjetër, në një koko me qenë natë, ku njerëzit falë namaz natë, të tjërë përshërën dhe flakë. Por dy përko me qenë ditë, ku njerëzit punojnë, gjallnojnë, për dhe bëjnë ibadet Allah. Fëjë ndryshe, namazë e sabahët 24 orë, dikun falët. Vëtëm së shtyët, pa përfunduat e pa dhe në selam, fillën këtu, pa kryat e zënë, fillën tjetëri, pa dalët e për gjamis të tjërë të jetë zënë, hinë në gjami, dhe kështu më rabë, 24 orë. Ta shi ma zhenet 24 orë, mu e zinë e zënë e thratë pa malë. 24 orë, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. 24 orë nuk ndërpritet azani. 24 orë, dikush është imam të i pri gjematit. Në nëndjërë, ndë një pe kohët namazit. Ska rasit i mavit zëtë, të bare kjo atala. Pra kërijimi, na, ndryshimi, khtilafi, lejlë, unë nëharë, i natës e ditës. O me enzëllë Allah me në sëmaë i me rëzqin, fa ahja bihi l'arda, ba'da mëvtiha, po edhe atë që ka zbritur zoti për qilët, rëzqin që ka zbrit për qilët, rëzq, furnizim, ka për qëllim shiju, e që uanë rëzq, sepse shiju është sebep i rëzqët, shiju është sebep i rëzqët. Pra edhe zbritja shiju për qilët lartë, për i sëllartën to, ku pashi vdes, vdes, natyra, toka, fusha, ara, vdesit. E pastaj bie shiu,
فأحيا به الأرض بعد موتها. فالله عز وجل أنجال توكن باسيتش كف ديكون كف ديك وثاب كف ديك كم يكون جاب بين شيو أنجال برا شيو نمت إمام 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 يا الله إبا برشكوا سكايت باشي سكايت باشي سكا رزق باشي سكا رزق أرغمنت إمام فنيش مرينة ماضي الله وتصريف الرياح بوهذا تركوليمي لفيزي اندرشيمي إيرا رابع فريوريا إيرا رابع إيرا نمتي ماضي الله أنا بسا منتيت هذا غزابي الله بوهذا شيء منتيت غزابي الله دنمي الله أما نباري ماش نمتي الله نباري ماش نمتي الله فالله وشت الشندران نغزب دنم كردن سيقول سكون نويت عليه سلامتي ماشي ماوي فندو سكريت شيوش مرا باك مرا صدوهد انجاليتا ايوش شم يرزب جالروهد ييتا مبو مرا شم اسمس مرا هج دوياتين دنم بي اللهوت بون باري مش رحمة هذا هي رارا درشي مي رارا أرغمنت ما إكزستي مت ما هو الدزات كتو رارا تسلات فرين هرغا فيري هرغا يوغي إكو فرين غير غيري تمرين مفرين غا يوغي يند بوتا بهر فرين بي ديتت تسيلين شيرا ذهر فرين بي توكس هريان تنزيحتا هريان تفتح Këto era të cilat e bëjnë edhe fekundimin e bimbe, të luleve. Shumë funksione kam të era. Po këto era më me qenë dhe gazep, dënim. Edhe Allahu me era ka shkatruar popuj të tërë të plot, të bareke o talë. Dhe ndryshimi erave. Ajatun li kaumin ja kilon, krejt të që cekën janë argumente. Li kaumin, për atë popu, ja kilon që logikojnë, që kanë men, kanë logik, dhe futin, logiken, funksion. Po kërë s'ka logik, s'ka. Për ndryshe, s'ka të bëjtu me shkollë pa shkollë, po, njëri ju sa ma shumë të këtë shkollë, do të duhej të nështrohet i libri, ma shpejt, e ma lehtë, Por dhe që në ka shkollë, prap ka menaj, duhet ta fësë tronë në logikën e vetë funksion. Kushe krije i këtë qije, jo, jo njerëz, e këtë yje, e ki dil, e ki ta, që na pëjshofëm, nuk pëj studiojmë, dhe që pëjshofëm, e ki tokë, e ki të nalë, e ki ditë, e këta hajvanat, e këtë kafshë, e këtë shtazë, e këtë penë, e këtë perime. Të cilat për shofëm për ditëmi. Vëtë vetë ju. Qëj vëtë vetë ju? Kamën si vëtë vetë ju të bëhën dhe qëka? Zbën të asë vëtë vetë ju? Pra fëtë në legjikën, funksionë dhe ju njës. E Allah për thëtë, krejtën argumentën për atë të cilat, li komin, ja, kilon, për atë popull që mëndan, apo që mëndojnë. Logikojnë, e muslimon, logikojnë, dhe dohtë logikojnë. Për ata, të logikuarit, të medituarit, është i badet i madhë. I badet i madhë. I badet i madhë. Shumë afrohme të Allahu, duke medituar, duke në nalë kujtë, o zëti e, të shke kriju këtë insan, ose këtë hajvan, ose këtë kodër, ose këtë dru, ose këtë pëm, ose këtë përime, ose këta shkëmbej, ose këta lëmej, ose këtë deti. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Që shë kryon gjithë të deti? Qka mund thët shkenca për kryimin e këtyre detive? E të cilat vazhdojnë të jenë të preskëta.
freskëta. Dhe dhe të vazhdojnë të jenë të tila sa të dënë Zotë. E të abënë të mundshme dhe të lehtë jetën e njerëzve. Po këtë kohë drakëto malë. Për cila lanë dhe parë është të tynë. Po së farë fabrike ka qenë dash me qene me kriju këtë kohë drakëto për. Me që ka të dushë të ujë? Po sa punëtorë është dash me pasë. E te madhe i Allah, vetëm se thëtë bëhëm dhe bëhëm. Bëhëm. Aja është zëtë. Për ata Allah thëtë, ka argumente. Për ata që le gjikojnë. E ne besimtarë le gjikojnë. Ne nështë, nuk e në shkollë më së shumëti. Për senet i kapëm le gjikë të shëndosh. Dhe me imam. Sepse shikojnë me nuri dhe me dritë qëllore. Reflektohet nuri dhe drita qëllore. Reflektohet imani i jonë që është në zemër. Për atë, ma lehtë, bën lahë, ma habet. Me një njëri të pashkollë. Pase ditë shkollë, nuk dëshkrim dhe zimë. Ama ka imani, me lehtë bën me të lahë, sasa që bën me një akademik, autor të sasa librave, e alamet njëri, por kënë të buksë të kështaj. Kënë të të zotës është. Kërkun e që. Se e mënën që dinë gjithë qka, dhe mëndën se këtë dy adët me vetë ata, dhe mëndën se që shte këtë ati në vetë. Pra, në ka këtu. Shkollë ka, po nuri qëllorë, dritë qëllorë në zemrë të jenë. Andaj ka arsirë, perde, parasive. Ndërsa këj pashkolluare, nuk ka perde. Thot ka dalë, se këtë ka kryu Zoti. Zoti ka dashtë, ka zhjetë shtu. Andaj mëse nënqma, mëse përbëz, respektaje. Allahu ka kryu. Ose, mishëraje këta që anë tokë, të mishërën ty a i lartë që është në qijë. Edhe bën këtë regull që ta njëtës e ti. Dhe të kam dëgjuar hadithin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, irhamu men fil ardi, irhamukum men fil sena. Mishirani ata që janë të tokë, ata. Insan në hajvan, insekte, mishirani. Ju mishiran aj që është lartë të qirë. E qëfar shkollë ka nevojmë në pas këtu të kryne, për me kuptu këtë regullë, me mëshiru e njerëzit. Në që antia ta që ka nevoj, se ti s'ki nevoj me mëshiru presidentin. Ja, s'ki nevoj të mëshiru atë. Ata ki nevoj me respektu. Për mëshira ta që janë nën ty. Mëshira shkanë poshtë. Respekti shkanë largë drituat. Respektaj atë që është mi ty. Mëshiraj atë që është nën ty. Thëtë Allahu me vazhdim i përmledhë të argumente. Tilke ajatullahi në të luha aleyke bil haq. Këto që të cekën në herën, o Muhammed, sallallahu aleyhi wa sallam, nga këto argumente, apo këto ajete koranore, apo të dyja dhe bashkë, vërtet janë prej Allahut. Në të luha aleyke bil haq, të lezojmë në ty, bil haq me të vërtet. Sepse fjallë të Allahut të vërteta, ajetet janë të vërteta. Gjdo sen që është për Zotë është të vërtet dhe është hak. Rëfimin, tërgimin, Allahot janë hak. Andaj paseni ata o ju njerëz. Febi eji hadithin ba'da Allahi wa ajatihi ju minun, e nëse ata me kas, nuk i besojnë këto argumente që o cekën. Nëse ata me kas, nuk i besojnë këto ajetet dhe fjallë të Allahot azze u gjelë. E të cilat për të zbërë të ju Allahu, e atëherë në qëka besojnë ata? Në qëka? Në qëka me besu tjetër, nësë nuk e besojnë Kur'anin? Në qëka? Mi besojnë ivive, statujave, gurit, drumët, të thashefënave, e palavrave, e bestetnive, tjere, tjere, tjere.
kujt me i besu nëse si besan ajeteve, argumenteve të Allahut. Fe bi e i hadithin, e cilës bised, cilës fjall, ba'd Allah, mas fjallëve të Allahut, wa ajatihi dhe argumenteve tina ju minun, besuin, ata kujnë në besu, pra. Nëse si besan e si nështrojë fjallëve të Zotit, nëse ti dëshan në vërtëcin e asaj që a thëtë Zotit, dhe ata që e ka zbritë Zotit këtu, në qëka të në besu? Në qëka? Kjo u drejtohet me kazve, po në fakt u drejtohet edhe t'yni që vinë me pas, po dhe këjtë Koran dhe këjtë ajete, u drejtohet njerëzimi dhe në kiamet. O, ju njerëz! O, ju njerëz, që pa më ndoni se për jetoni në kohën e shkencës e teknologjisë. O, ju njerëz! Po shkenca, teknologjia, që ka të dush thuaj në këtë dënja, është bara zë në asë gjë. Në asë gjë. Është produkt i mendjes e njeriut, të cilën mendje të ka krijuar krijuesi. Dhe, me pasfut të gjikën pak në funksion, të jodoft në përmjetë sa shkencët të teknologjie, pra në kuptu e shkencën tanë, të krijimit tënë, të krijimit trunit tënë. Ka herë kërë. Ka herë. Nëse ti e ka që menqurë, sa që po kryon këtë shkencë, këtë teknologji, këtë teknologji që përdrejtojsh njerëzve prej një skaj, në anën tjetër skaj, tjetër botës, e fuqia, mundësia, aftësia të kryusit, ku është, ku përfëndan ajo? Thoj ndryshe, nëse ti për e lavdran vetë vetën dhe për pëhën se je kryusi kësaj dhe kësaj një figurative gjithmonë, E ty kështë krijej, pra. Dhe këtë teknologji pe i qkafet për e banë, pe i asë gjëje. Aeroplane e raketa e armatimi që shkatron njerëzit, pe i gjepit e nëzirën ata, apo pe i tokë e nëzirën. E tokë e kujtë është. E atë që kom rana në tokë të kujtë janë, e kështë i ka kriju ato. E këtë naftë, këtë derivatët e tjera, po këtë ajre, këtë djelë, këtë hanë, që është frezëm këtë insan, të kujnë e këtu? A kanë këtu kryuës? Kush është ajë që kryej këtu? Apo nuk ka nevoj më nda njërë një me mëndu, sepse ka perë dhe parasyve. Allahu në forcoft imanin zemrat tonë. Allahu në ashtoft nurë dhe dritën qëllore. E në bëftë jetoj me këtë nuri, e në arruj këtë nuri, e në bëftë të vdesi me këtë nuri të qëllorë. Një fjallin la ilahe illallah. Allah në ashtof dijen, e në bëftë të përfitojnë për asaj që në hamësoj ma dhe Allah. Allahumma amin. Zotë e dhe nësë mirin, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.